16 vite lider në cilësinë arsimore dhe në inovacion, me rreth 20.000 studentë regjistruar, rreth 500 profesor vendore ndërkombëtar, rreth 300 universitete partnere, biblioteken me mbi 250.000 libra, më shumë se 100 laborator shkencor, kampuset e inovacionit në Prishtinë, Ferizaj dhe Prizren, inkubator dhe qendrat e ekselencës, ofron 28 programa unike studimi bachelor dhe master dhe 85 specializime. Shkenca kompjuterike dhe inxhinieri, menaxhment, biznes dhe ekonomi, mekatronik dhe menaxhment, shkenca politike, sistemet e informacionit, arkitektur dhe planifikim hapsinor, inxhinieri ndërtimore dhe infrastruktur, juridik, media dhe komunikim, politika publike dhe menaxhim, inxhinieri e energjisë, inxhinieri e energjisë eficiente, infermieri, farmaci, stomatologji, dizajni integruar, shkencat e ushqimit dhe bioteknologji. UBT, referencë cilësisë në arsim, i vetmi në region, i cilësuar në nivel ndërkombëtar të ekselencës dhe standardit ISO 9001. UBT, mbetet lideri ndërkombëtarizimit në Kosovë, studime të përbashkëta, bursa dhe projekte si Erasmus dhe CIPUS, Top Education for Top Students. Mirje Braha Fashion, gjendemi të kruga B, kati 2, në Prishtin. Uji i Alpeve është i vetmi uji që merret nga burimet në lartësi 1200 meter dhe është i patrajtuar kimikisht. Sasia oksigenit në ujë nuk e rëndon organizmin, prandaj uji i Alpeve preferohet edhe për sportistët. Gjithashtu është i mirë për eshtra dhe grashta të zëna, pasi që përmban kalcium. Uji i Alpeve prodhohet në fabrikën më të pastër në Kosovë. Uji i Alpeve, për shëndetin tuaj. Ani kur thojmë blerë, s'din që është mirë. Jo blerës po i pëlqenë sa të reja. Jo blerë emocional dhe i prekshëm. Jo po blera ka ndru stilin. Blera se, blera kse, na keni mërzit. Mbi 150 vetura, me 2 pika operuse, aeroporti Adem Jashari, Prishtin të rrethi me flamur, shpejt, lir, kualitet të lart, rentakar, kemi. Fiton, proteinat, fibrat. E ato ta tretin i shqimin ma mirë pra me bërë forci e ekuri që ta përcon sistemin imunitar. Sempre, për plët vitamina dhe energji. Globe Audit, qendra më profesionale për kontabilitet. Globe Audit kryen këto shërbime: mbajtja librave kontabel të bizneseve individuale,
korporatave dhe organizatave jo qeveritare. Përpilimi i llogarive përfundimtare konform legjislacionit tatimor të Kosovës. Shërbimet e auditimit, shërbimet për ekspertizë, konsultimet tatimore, përpilimi planeve të biznesit, analiza financiare, përpilim i ankesave dhe përfaqësimi bizneseve. Glob Audit Prishtinë. UBT ofron programin e studimit Media dhe Komunikim, duke përfshirë gazetari, komunikim, menaxhimi medias, marrëdhënie me publikun, regji televizive, gazetari online, kamerë dhe fotografi. Infrastruktura moderne, mundësitë më dha për punë praktike, kurrikula moderne, si dhe bashkëpunimi me universitetet evropiane dhe ato nga SBA e bën gazetarinë që studiohet në UBT të veçantë, ndryshe nga të gjithë të tjerët. Të diplomuarit këtu i bën profesionistë padiskutueshëm në fushën e medias dhe komunikimit. Zgjedh më të mirin, që të bëhesh më i miri. UBT. Sfishta Autohome. Sfishta Autohome, servisi specializuar për fave, Audi, Skoda dhe Seat. I autorizuar për autopjesë originale direkt nga Gjermania. Çmimet më të lira në rajon, si dhe me garancion deri në 3 vite. Oferta të reja për çdo javë. Për çdo javë. Informohuni përmes adresës zyrtare në Facebook, Sfishta Autohome. Ti mundesh me studiu në publik, privat, ose në UBT. Zgjedh më të mirë, që të bëhesh më i miri. UBT. Elegancë, kreativitet, siguri. Metalbau, kompania më e madhe në vend për prodhimin e gilinderave, rrethojave, konstruksioneve metalike. Metalbau, edhe në tregun europian. Plot kreativitet, Metalbau. Dyer Gjermane të Mimi. Gjindemi në magistralën Prishtin-Mitrovic, kilometri parë. Kualiteti ka vetëm një emër, Temimi. A jeni mirë, hallo, që shene? Mirë, jo. Me reja të erda mi prue, mi e rrëdhu. Po veç u ljubje një kafe, reja të ki gati. A një thej këti në reqi, reja di ti pështë kafe, ja ti be, këne pi kafe, bëreke. Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Oh, yeah. Come on, be my baby, come on. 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 Come on, be my baby. Faleminderit shumë që me kënë rekë të reja, shpejt edhe mirë për në dhe që. Uj, Sofi, që shtë nga punojmë gjithë. Faleminderit shumë, të Selveti që dëni shpejt edhe mirë një ekipe madhe. Më, nga, ne, katë të të. Behari SHPK në Fush Kosovë jo ofron dyer të garazhave me teledirigjues, dyer industriale, dyer senzorike dhe motora me dyer oborri, dyer të domave dhe dyer të blinduara me trashësi deri në 10 cm me mbyllje të dyfisht për siguri. Gjithashtu ju ofrojmë laminat struktural me gomë izoluese të dyfisht. Behari Doors. Glamour Fashion. Sfidoni konkurentet me një pamje mbreslënëse, perfekte dhe moderne. Fustanet në glamour ju bëjnë të ndiheni ma gjepse, unike. Modelet të ndryshme me çmime konkuruese. Fare lehtë na gjeni në showroomin tonë në Lagjën Arbëria në Prishtinë ose kontaktoni në këtë numër telefoni 049-49-5000. Tek ne mund të bëni edhe porosi për fustane ose t'i merrni me qera. Glamour Fashion. Agribau, kompanie specializuar për mekanizmin bujqësor, vendi ku mund t'i gjeni pajisjet më bashkohore për bujqësi.
përfaqësues ekskluziv i brendeve të njohura botërore të traktorëve Tumosan, Landini dhe Dongfeng. Makineria më e re nga SIP Slovenia, Minos Agri, Alpler, Fimax, Maschio Gaspardo dhe shumë brende të tjera botërore. Teknologjia jonë i jep jetë tokës suaj. Agribau. Arkatana, kompleksi banesor, kompozuar me detajet më të veçanta të tregut botror. Nëse thonë që njeri u jeton një herë, atëherë, ajo vlin të jetohet në kompleksin Arkatana. Arkatana është i vetmi kompleks që i dedikohet jetës familjare me të gjitha hapësirat e veta. Arkatana, një parajs me infrastrukturën më të veçantë në Kosovë. Eja dhe merë më të mirën. Arkatana, kompleksi banesor, Gjilan. Tek ne mund t'i gjeni të gjitha aksesoret. Neve mund t'na gjeni në Prishtin, Gjilan, Ferizaj, Prizren, Mitrovic, po do je dhe në Skenderaj. Me ne, dashuria vazhdon. Dyer Gjermane të Mimi. Gjindemi në magistralën Prishtin-Mitrovic, kilometri par. Kualiteti ka vetëm një emër, Tememi. Agribau, kompani e specializuar për mekanizmin bujqësor, vendi ku mund t'i gjeni pajisjet më bashkohore për bujqësi. Përfaqësues ekskluziv i brendeve të njohura botërore të traktorëve Tumosan, Landini dhe Dongfeng. Makineria më e re nga SIP Slovenia, Minos Agri, Alpler, Fimax, Maschio Gaspardo dhe shumë brende të tjera botërore. Teknologjia jonë i jep jetë tokës suaj. Agribau. Malësia Komerc, në 27 vitet e fundit në Kosovë, ka arritur të krijojë partneritet me brende të njohura, ndërkombëtare dhe vendore. Së bashku me partnerët tanë, ne garantojmë cilësi dhe qëndrueshmëri të produkteve tona. Ne jemi përfaqësues ekskluziv i prodhuesit Sloven Kema, Graboplast nga Hungaria, Forbo nga Holanda dhe Tarket nga Polonia për produktet, dysheme epokside, dysheme industriale ferbeton, hidroizolime, ngjitës për pllakat e ceramikës, masave të niveluese, dysheme për salla sportive, parket i gatshëm treshtresor, linoleum, vinil, goma dhe pllakat e ceramikës, si dhe të gjitha materialet përcjellëse për vendosjen e këtyre materialeve. Malësia Grup. Magjike. Center me dy lokacione
në qendër të Komoranit, si dhe në magistralin Komoran Pej, kilometri parë. Sharri Center. Gjellu bëtë, se është më i miri, 17 vjetë lider në cilësin arsimore dhe në inovacion. 300 universitete partnere në përbot, biblioteken me mbi 250.000 libra, mbi 100 laboratore, kampuset e universitetit në Prishtinë, Prizren dhe në Ferizaj, 28 programe, 85 specializime. Gjellu bëtë, gjellu më të miri. Pustara ekskluzivë, tek butiku Miri e Bra Fashion të rruga B, fustana firmës amerikane Giovanni. Wow! Fustana fenomenal! Ki fustan nëse vesh, je që ki mu dok e bukur. Po qa shumë e rëndësi, super e bukur, po qa shumë e rëndësi, ma super e bukur. Fustana me shmime shumë, shumë, vëllet shumë edhe të mirë. Mirë e lirë. Mirë e lirë. Zbritja. Zbritja. Sezonale. Sezonale. Melodia PX, Prishtinë, kompania gigante, me brendet më të njohura botërore. Giganti juaj, ndërmarja më e madhe shqiptare, ju aty e keni dhe e gjeni modën. Ku tjetër, tek Melodia PX. Mos t'ju duket si sigurim? E jo, unë jam një farë sigurimi, po sigurim komplet që t'siguron fort mirë. Me gjitha sigurimet është Besa Security Prishtinë. Siguron ma mirë, ma zdiqysh, Besa Security. A një lodha që shpo kaleni, po sfihta Autohome. Jem specializuar për krejt, për Fave, Audi, Skoda edhe Seat. Po, nasi sfihta për çdo javë kena risi edhe befasi të tjera. Qysh, ku gjindëme, let. Mbardhosh gjindëmi Autosalon Sfihta Home. Hajde qës, tangë shumë bitë gjenë. Ku, zarpi pleçnis, a nuk po di gjonë vish pëmpijet ujt u knoqa. Edhe nuk ma dhe tjetër uj, vish ujt e Olpev. Për në është se uj e Olpev e ka pushtu botën. I vetëmi uj, opa, i patrajtuar kimikisht. Uj Olpev ta bje boba pe 1200 metra vlerësi, prej koliqit, uj Olpeve, ju bëf mirë. Qysheni, ajni mirë, që përbëni, ketë, familja kretë, nga mri që përje thëmë, unë dashtëm është kalaj me shku, për për më dokë me mirë anë dashtëm që është mja bo, kalaj, s'ki nevoja së të doktori asë kërkën heqë, veshka në vra njefës, së të djesë në liveti dë bënë më ndryshe që pasha shpirtin tamë, asë burrit nuk një qashtë bukur që të bënë, kështë që së të djesë në liveti vra njefës, shko në ndashtë me ndije që është e bukra. Gryja Smeti, që shia i mirë, në mirë këtë ratë. Qysh? Pa i motrave që a keni balkona se për gilindera. Pa gilindera të metal, bao, pa ku ki gilindera matë mirë. Veshkën aty i përësit si kur të përësit hamburgerin. Veshka për dëmi qitë, a për dëmi ashtë një lullë pështë, analt. Atri lullë analt, atri lullë pështë, metal, bao, për një gilinder, evropian, për një balkan, matë mirin më hallë në pështë. Pasha zotën, kitë Prishtinë gjatë mirë, pasha. Ja, ja, shërë në Prishtinë gjatë mirë, po halon nuk e din për kujtë se. Kallë të gjallem. Prej model Slovenia Invest, banesat që i ka, mas pori ka banesat shumë mira dhe matë mira në Prishtinë, edhe në venin ku i ka shijet për Prishtinë, o doket ju pak Prishtinë e mirë, po s'ka si në shuplok dorës. Pra, model Slovenia Invest në Prishtinë, banesat matë mira, në ven matë mirë. Për një jetë matë mirë. Shka ju më pak uni, shka kësha hongër dhe bëk, po nuk di ku më bre drejsh. Qa për full, Gjoliam, palidhe? Qa jetë të full, palidhe, s'pë di ku më hongër bëk? E ku në? Për të me hatit, Gjoliam, ki gullash e kije, pire, su gjukë, mishtë borë dhe mishtë kuqë, mishtë jargëvante, të në lojët i kije. Ako edhe për mu? Qa dush me sali kije? Në gjëltërët e me hata? Hec, shkojmë, hec, hec, hec. Na jem, një marrë një notë për Gjermënije. Eve? Kam zbrit në aeroport. Po? Parkirë këna marrë. Të mirë, a? Pa, të mirë. Më kënë gërën të karë? Ha, ku për din qëtë? Edha di polirë, vesh 20 euro. Në 19.99 cent. Po të 20 e vash, ajma kësaj tani dhe pak. Kënë gërën të karë? Kënë gërën të kërë, na jemë s'fëllë palidhje. Mos të që qëni cena vesh bukur, se na jena punëtor, po, punu na buci, livruj na ora, mjëllum kolomoq.
Një dhëmë gronë, korë, rëmë, gjitha i bëjna. Edhe në ashtasoni pëse nuk jenë zhytë, dhe pëse të amon për doke si shefa. Pëse? Sepse me traktora të agribaut nuk lodhe. Jo, vetë me traktora, po me të gjitha mjetët buqësore të agribaut, të cini gjithet dhe fushë Kosovë, të gjithë doke si kushet. A kini që me ushqy e fëtyre, me vitamina mu boso me buku, një lkur, e haresh me buqeshne. Për mod, kërmi? Krem. Krem. Mirje Broha. Mirje Broha. Lime. Lime. Bio krem. Bio krem. E është qënë fyrë në juaj, fyrë a juaj. Vesh, lëllëzën, gjithë dërdit. Për shëndetje, të gjitha aksesorët që egzistojnë, në ikon mund t'i gjeni të bijuteria bërë. I ka qendrat në përkrejt Kosovën, veç e lip në e gjani bijuteria bërë. Dhe gjdo herë kur shkoni në Drenas, mos harroni në restoranin Vali, sa aty ju pret Valoni dhe ekipi ti, restoran Vali! Dhe mos harroni revistën tuaj tradicionale, më të madhën shqiptare, Kosovarja. Ju mund të lexoni online, vetëm për 1,99 €, vetëm klikoni në www.kosovarjaviz.com. Kosovarja juaj!